Talat Gjaferi ishte i pari dhe më i pushtetshmi politikan shqiptar që shkoi në Kiev dhe takoi kryetarin e Ukrainës prej kur ky vend u sulmua nga Rusia. Nga e mërkura, ai bie pak në ranglist pasi te Volodymyr Zelenski shkojnë dy bashkombas të ti, kryeministra Edi Rama i Shqipërisë dhe Dritana Bazoveqi i Malit të Zi. Këta së bashku unisën të martën nga aeroporti Tiranës për Ukrainë me ftesë të liderit të këtij shtete. Në fakt, ky do të jetë komunikimi i tretë i Zelenskit me shqiptarët. Me 3 maj, ky i u adresua parlamentit në Tiranë. Qëndrimi juaj ndaj popullit të Ukrainës në kohët e vështira për ne më bën të kujtoj Shën Terezën shqiptare që është kthyer në simbolin e humanizmit në mbar botën. Ani se nuk e përmendi Kosovën në Republikën e Vogël të Ballkanit, ja kujtoi atij Edi Rama kur ja bëri me dije se edhe ajo është kundër agresionit rus të Ukrainës. I gjithë kombi ynë, përfshirë dhe shtetin tjetër shqiptar, Kosovën, jemi rreshtuar krajush me zemër, me mendje dhe me çdo gjë që kemi mundur. Derisa dy liderët shqiptar të Ballkanit shkojnë te Zelenski në Ukrainë, një politikan me ndikim nga Bosnia shkon në Rusi. Madje Milorad Dodik ka thënë se është vetë presidenti Vladimir Putin që ja ka rezervuar terminin për takim gjatë një forumi ekonomik në Shën Petersburg.